Ok, pyetja tjetër për Ermalin është sa lek ka qenë rroga, sa ka qenë rroga jote në TV Klan? Super pyetje. Un po them diçka që kam qenë producenti i këtij emisioni. Dash. Edhe nuk kam pas rrogë. Ja, këtë ke qenë kështu që merrem javë. Jo, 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 po të them pa pa seriozisht. S'ke pas marrë rrogë? Kam qenë producent dhe nuk si thosh ndanim lekët, jo rrogën. Ah, e kuptoj. Me po, u ma ma di kisha sa shkonte, sa shkonte. Po shkonte. Po ha, bur më ti, ti e ditë shi ku na rref neve, ku na thuk shu ne ikim fare. Po ja, edhe ti e ditë. Po e bo vetë emisionin. Mbidhi gjithë rruga tu, ja atë. Po ka shumë. Ja ishte.